Klan Kosova si media së që ka bërë këtë. Si ta që, ju lutem, këndi i media është atje. Ju lutem, ju lutem, ju lutem, këndi i media, ju lutem, këndi i media është atje. Largonu, zote, ju lutem, këndi i media është atje. Largonu, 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 largonu. Ju lutem, këndi i media është atje. Ju lutem, zoti zëdhënës. Ju lutem, jam në një nivi njerëzve që nuk kuptojnë gjërat këtu. Ju lutem se po bëjnë shpifje, poshtërsi shumë të madhe. Hiç, jo, vetëm kur dulni, vetëm. Fal, hey, hey, hiç jam të folmi. Të lutem, ulu vendin tonë edhe mos delni këtu. Jemi aty, po dalë në zonë me një formë, që mandej që televizion, mandej të qenë atje, flasin, jo këshyre, jo anik ne. Moni ju lutem. E keni një kod të mediave, respektoni.